Jemi në pjesën e intervistës së mbrëmjes, kam kënaqësinë t'ju urojmë mirëseardhje në studio Alfred Leles, drejtori politik Opikal. Mbrëma, kënaqësi që t'kam këtu, besoj se e ke ndjekur sërish parlamentin. Sot nuk kam më të reja nga kuvendi, për të mos thënë nuk kam më të reja nga bllokimi i klimës politike në vend. Duke sikur janë ndryshuar rolet, është dikur ishte opozita që e braktiste dhe majoranca sundonte seancën plenare të sejmit, që është edhe si më thënë, është edhe prime time ose i show politik i javës. Tani gjërat kanë ndryshuar vend, është majoranca që ikën dhe opozita që rrit, duket një gjë e panatyrshme, një gjë e herës së parë, por gjithsesi një lloj vazhdon të jetë bllokim, pavarësisht cila ngjyrë ikën dhe cila ngjyrë rri. A është normale që të vazhdoj ka, për kjo situatë kështu? Ka profilin e a duhet dalë nga ky impas? Çiko, a duhet, sigurisht që do të duhej, pa tjetër, domethënë do ishte, normaliteti do ishte që palët të përbaleshin me anë alternativash, me anë idesh, dhe jo sigurisht me anë ikesh, mangesh, blokimesh, zhblokimesh, ngërqesh, krizash politike, e me radhë. Por, me gjitha të kjo është gjendja, këtu para kësaj gjëja jemi dhe, si më thënë, këtëna duhet shohim dhe këtëna duhet të interpretojmë. Lila, nuk e di si e ke parti në politiko, po ishte një takim interesant këj sot, mi si dhe mos pas për foljes edhe mediatike se e ka, apo se ka, cili shëndrimi ambasadës amerikane ndaj Fatmir Xhafaj, Donald Trump i ka shkuar në zyrë sot, që për disa është pare dhe si një mbështetje e hapur ndaj ministrit në detyrë, pavarësisht akuzave të opozitës. Si e lexove ti? Po ishte përgjigja, në një farë përgjigje dhe pse e vënuar, duke si kur, ose duke tani që takimi ndodhi, duke si kur Zoti Lu donte kishtë dashur vetë arista të suspansën e qëfar mendon Luja. Më thënë, donte që ne të, si më thënë, nga kapte në atë dilemën, po Luja qëfar po mendon, qëfar do bënte... Ose është dashur koha në dispozicion qëfar i kanë thënë Luz që të thotë? Nuk, mund të, për fakte, e keni fjallën për fakte që Luja di dhe ka ardhur sot... Jo, që ofte dhe për mënyrën se si të reagojë, sepse dhe ata i kontrolojnë diku dalje të kërë publike. Sigurisht, ata levizin për herë me anë informacionës dhe jo emocionës. Kjo është e saktë, kjo është e ditur, dhe me thënë, unë kam këtë mendime, gjitha të një vones e til, duket si kur Zoti Lu donte të riste atë misticitetin dhe peshen vetës. Sigurisht, ata shohim si mbështetje personale për ka qarkulluar, ka egzistuar kjo, po themi, deviza ose linja e një mbështetje speciale që ka Xhafaj dhe për cilën është xheloz edhe vetë Rama, ka pasur dakordësime dhe mos dakordësime. Me gjitha të unë preferoj të shohë vizitën e Luz si mbështetje të shtetit, të institucionet, më shumë se sa të pushtetit dhe të Fatmirit, apo të Zotit Xhafaj, sepse nëse lexojmë deklaratën, u tha në deklaratë që pavarësisht gjërave që kemi dëgjuar, nuk u mohuan, nuk u fol për autenticitet apo mos autenticitet nga ambasadori, gjërat duhet të vazhdojnë, si më thënë, institucionet duhet të vazhdojnë punën dhe provat të sillen kur të jenë në formën që janë. Megjithatë, Lela, ti e di që diplomacia flet me mesazhe, flet me kode, flet me heshtje, flet me takime, mos takime. Vetë opozita ka thënë që Tahiri ishte kohë të fundit i izoluar, nuk e takonte askusht, ndërkohë që Donald Lu bën një gest publik dhe i shkon në zyrë Fatmir Xhafaj. Jo, e mora Tahirin në kohën kur u izolua për shkak të trafiqeve, siç ka thënë, rimora akuzat e opozitës. Në këtë rast, pavarësisht se akuzat, po ti vësh në linearitet, ato që thotë opozita për Tahirin dhe Xhafaj nuk janë shumë të ndryshme, i shkoi në zyrë Xhafajt Lu. Shiko, nuk e dija ka krasim, sepse disonorimi ose të shënderimi i Tahirit ka ardhur pasi u largua prej zyra. Aty skandali i erdi më vonë, ndërsa Zotit Xhafaj i ndodhi ndërkohë që ishte në zyrë. Në këtë aspekt... Ideja që nuk e takonin askush të ministër, ka thënë opozita. Jo, e ka patur mbështetjen deri vonë
Sajmir Tahiri, me thënë të drejtën, nuk ka pasur ndo një, e ka pasur deri vonë si ministër, dhe kjo ka qenë ankesa e opozitës, që pse ambasadorët janë pak të ngathët në realizimin e asaj që më vonë erdhi dhe union nga gjitha palit si kanabezimi i vendit. Sigurisht, unë e shoh, duhet të lezojmë ashtu si që, unë mund t'i hesh një minus mbështetjes Zotit Lu si profesorës e ambasadorës amerikane dhe mund të them, mund të zita të thoja që është ambasadori në ikje. Me gjitha të... Qëfar do duash të? Qëfar thua me këte? Ambasadori në ikje qëfar, se i do të fletë në emën e ti edhe në që fështë duke iku. Jam duke dhe në dy plane, pra unë mund të trajtoja me një minus dhe thoja që është ambasadori në ikje Shtetet Bashkuara Amerikë, është këtu edhe për një muaj, si me thënë këto janë për shëndetjet e miropafshim mët dhe lam të mirët e radhës në i form, ose mund të zgjedh, të shtoj një minus dhe të them që me gjatë ambasadorët edhe po të jenë 3 ditë, 30 ditë, apo 3 muaj janë gjithsesi ushtrues të vullnetit të administratës në këtë rast, Trump, ose Clinton, ose Barack Obama, ose kush do tjetë administrata. Pra janë dy planet të cilët mund të zgjedhim të shojmë, këtë për themë, janë është kjo dhe kjo. Deklarata gjithashtu thoshte, qëndrimi që ambasadë amerikane dha për mediat e interesuara pas takimit, që faktet dhe provat dhe përfshirë dhe vërtetësin dhe rrethanat rreth regjistrimit audio të raportuar, meritojnë të hetohen në mënyrë të pavarur. Si lexon ti këtë? Kush është ky që do ta bëjë këtë hetimin e pavarur? Po, hetimin e pavarur... I bëjë të bëjë drejtësia, shqiptare. Jo, pa tjetër, sigurisht. Kjo është shumë e qartë. Shtetet Bashkuara Amerikës po thonë që duhet të flasë drejtësia. Duhet të flasë, kjo është shumë e qartë. Sepse ka dalë sot gjithashtu Zoti Basha dhe ka thonë që... Kjo se kërkon, unë këthem që s'ka nevoj për qëtoj unë, që të interpretoj kësaj, se është e qartë. Sigurisht që hetimin do e bëj drejtësia. Komenti pasaj mbi drejtësin i palve është është tjetër gjë, por në atë deklaratë s'ka nuk keq ti komentosh, sepse është si me thënë është një deklaratë e marrë shtam nga gjithë deklaratë që Amerikanët bëjnë në kuptimin që ata thonë institucionet, drejtësia, ndarja pushteteve, etjere, etjere. Por Zoti Basha ka dalë sot në konferencë për shtyp, pak pasi ka përfunduar në fakt takimi Lu Xhafaj dhe ka folur për atë që opozita i kishte paralajmëruar dhe më parë. Gati një gbas publike, në ka ndodhë dhe në panelet e të najtë, të vendosur që përgjigja do të vijë ashtu si që ka thënë kryeministri nga Sureli e kështu me radhë. Ky qëndrim shkon ndesh ndaj qëndrimit që dhashtë Shtetet Bashkuara Amerikës që duhet bërë hetimet pavarura, ky qëndrimi opozitës? Që në një farë mënyre nuk e konsideroj, do të konsideroj të politizuar pa dalende. Nëse shikojmë këtë deklaratë si të parën të vetëmen dhe të fundit, të Zotit Basha, të Lulzim Bashës, në emër të opozitës dhe në emërin e ti si lideri i opozitës, po, këtë do të ishte interpretimi. Por, në anën tjetër, nuk mund të shohim si të parën të fundit dhe të vetëmen, sepse është e disata, e nëta, e s'njëtës njërë, e s'njëtës linjë. Zotit Basha ka thënë paka shumë të njëtë njërë që në fillim, dhe ne duhet të japim të drejtën të një dyshim. Të një dyshim, pasaj të dyshojmë në tirat, po të japim të drejtën në dyshim. Dyshimi është të kë pakaluar 24 orë nga përgjimi, 24 orë e diçka e tilë, dhe më të një dit apo dy, nuk e, po shumë afer audio përgjimit. Zoti Rama dole dhe deklaroj që ne ja kemi quar, unë privatisht ja kam quar një privatisht, dhe është, nuk është autentike. Si me thënë, Zoti Rama në mënyrën e vetë të mos ndarjes së pushteteve, që ka Amerikanët zakonisht e kërkojnë, të jenë të ndara pushtetet, mori edhe i hyri në hak prokurori, dhe mori edhe rolin e një prokurori. Pastaj patëm informacionin tjetë që ka shkuar... A ka studio që a mund këtë studio në bot, studio që mund të bëjnë verifikimin e zërit dhe për 24 orë? Pa tjetër, pa tjetër, po nuk i takon kryeministit ama të deklaroj dhe të thot, sepse qëfar është pse jurit në Shtetet Bashkuara Amerikës, janë juri popullore dhe ju e dini shumë mirë, blokohen nga, ju blokohet aksesi, ju blokohet, izolohen nga aksesi mediatik, pse? Për të mos ndikuar nga qëtot... Rama ishte për para presionit, nëse do në të quani, publik dhe të opozitës, për të marrë një vendim për ministrin e ti. Bëri këtë verifikim dhe mori vendimin. Nuk ishte sepse Zoti Rama nuk ka pyetur për, tani të jemi të ndershëm, nuk ka pyetur për presion e tila në rastin e Zotit Tahiri, që të pyeste për të në rastin e Zotit Tahiri. E ka tërhequr, e ka bërë tërkuz litarin e shfajsimeve, i ka përqeshur akuzat e opozitës, dhe në pas të ardhur radha reagimit ka reaguar
them unë në regim në thonjza, ta zëmë, me Zotin Tahiri ndodhe gjithë shka pas Gjermanis, asgjë para Gjermanis, gjithë shka pas Gjermanis. Pra, Zotin Tahiri nuk e dha, nuk e lëshoj Rama, nuk e lëshoj Kryeministri, e lëshuan Gjermanët, ose ja kërkuan Gjermanët Ramës që ta lëshonte. Nuk kam pse të dyshoj unë që nuk është i njëti rast, pse pas ka fituar Zotin Rama këtë egzigencë, më vonë me Zotin Gjafaj. Mendoj se sjellja është e njëjtë, duhet tjetë dhe është, duket se është. Të kuptoj, Zoti Basha e bëri vetë publik, sot faktin që të martën ka qënë në Bundestag në Gjermani, në fakt edhe Balla e kishtë sulmuar se ka shkuar atje fshehur azin Bundestag për të prishur negociatat, mundësin për dënjën e negociatave. A duhet të bëndë të publik Basha që ndodhej, se është në fundit është kryetari opozitës, i partisë më të madhe në opozit, kur që ndodhej për takime, për të lobuar për negociatat si qëtaj? Jo, unës nuk sho, nuk e di se si dojnë dimonte kësaj që përthujem në sonte, publikimi apo mos publikimi i vizitës së Zotit Basha. Nuk është e vërtet që nuk ka patur info, nuk e di, nuk e përlogariz do të arsyen pëse s'ka patur info, a ka qenë një vizit private gërshëtuar me një tur zyrtar, apo ka qenë e dyta, nuk e di. Por, ne zakonisht ju a kërkojmë logarin qeverive për transparencën e udhëtimeve, mjeteve dhe të informimit, nuk ju a kërkojmë opozitave. Nëse opozita e bën mirë, nëse se bën nuk shon në një problem, sepse nuk shkon, e para nuk besoj se shkon nuk shkon me parat e taksa paguesve shqiptarë, dhe mën është një instrument tjetër pushtetin në thonjza opozita, ose jo pushtetin në këtë rast. Si janë gjasat për negociatat sot që flasim, se po afron dhe data 28 qershorë? Sinjalet janë mikse, po të ne vazhdojmë të jemi në të ngërthyre në këtë morë setën e palve. Dëgjuam Zotin Ruçi që tha i kam sinjalet është marë, ndërkohë që ka dyshime, nuk kemi parë një po, holandezët, lajmi fundit është që ka një vazhdojnë skepticizmi holandez, ka pak sigurit shtuar tek mazhoranca për pon Gjermane. Unë nëse i bëj një kalkulim të gjërave, të infove të më parshme, është ajo po por i famshëm. Unë mendoj që është ma afër kësaj po por, se qëfar është këj pori, a është po shtator, po dhjetor, apo por janë edhe dy kushte, unë nuk e di, por unë besoj më shumë të kjo, po por. Për të rikëthyrë edhe një erë qëndrimit të opozitës përse të akon përgjimit, a është strategji nga anë e opozitës që të dalë, para se të dalë, të vi vendimi nga ekspertiza që është quar nga prokuroria në Itali, që në një farë mënyre të kryot ideja që përgjimi nuk është autentik, por këta u të nëzirin si jo autentik. është një loj strategji e komunikimi nga opozita? Po, duke dhe kjo është lufta e palve në rafshin e komunikimit politik. Me këtë ka filluar, Ilva. Kjo ka qenë, dhe më thënë, dita e parë pas natës ose pas ditës përgjimit, kjo ka qenë. Është autentike, së është autentike. Kur kundërshtarit thotë nuk është autentike, ti do dalësh thuash është autentike. Ose të mundohesh që të zbrazësh atë karikator në thonjë dhe që kam bushur kundërshtari për të vrarë ty qëlimin politik apo kauzën e më radhë. Të dyja palet bashkojnë në një gjënë, fakt, dhe e kanë bërë publikisht këtë edhe në media, që vënd basë se do dali që nuk është autentik përgjimi. Se di, mund dali X në është asin ato skedinat e futbolit, që mund të, unë se di se si mund tjetë X i në një audio përgjim, por kjo është të vërtet që dy palet përbetohen që do dalë që së është autentik. Përfshi Jo, që është autentik. Jo, jo, do të nxjerrë, do të përdorë mekanizmat, sepse mazhoranca ka mekanizmat, dhe e thamë, e cituam, e përmendëm rastin e Zotit Rama, verdiktin e Zotit Rama, që video, që të nesërmen, që video nuk është audio, nuk është autentike. Sigurisht janë edhe njerë, janë ato që shuhen, po themi, goditje parandaluese në komunikim, këtë bëjnë palët. Tani, a operon opozita me informacion, të cilin e përdor e fut të kato hullit e veta të strategjis,
Këtë nuk mund ta them, se nuk e di se cilat janë informacionet që ka opozita, përveç po të më pyesësh mua personalisht, shija ose ideja ose perceptimi që t'jepte ai audiopërgjim ishte autenticiteti. Se çfarë do ndodhë, unë nuk e di, sepse unë nuk kam mjetet e ekspertizës. Por, me shikim të parë, me dëgjim të parë, ideja për shtypja ishte e një gjëje që duket si kur është e vërtet. A është e vërtet, nuk e di. Ti do e besosh prokurorin kur t'japi vërtimin e ekspertizës? Si individ, si Lila? Unë do të besoj ekspertizën. Kush e ka bërë ekspertizën? Italia është quar. Nësë është këshu, nuk e di ashtë këj, edhe njëherë, Ilve se ka kaluar në disa, po themi, është futur në disa dorashka dora e kësaj ekspertizës. Ishte një agjensi private, famshme, që da verdiktin, pas taj u quan Itali, por të kemi parasysh një gjë që ne nuk ka asnjë dokumentacion, asnjë provë të kësaj, se ku ka shkuar, ku shë ka marrë. Unë jam munduar në përhatër të politiko-pikal të grumulloj informacion, jam munduar një tali dhe nuk kam mundur të gjej një gjë, një dokument që të më thotë që edhe ta publikoja të thoja që po ka shkuar këtu. Dhe pra nuk e di, por për mua ka rëndësi kush e bënë. Urina policore. Në regull, okej, po pra pa tjetër, kur kjo të vi me certifikatën me vullën e një institucioni që për mua ose për ne është i besueshëm, pse jo nëse është shumë, por është të rëndësishëm institucioni, pra kushe thotë që është apo nuk është. Ka pasur zhvillime dhe me rritën pak të shtuar përse të akon vetingut për gjyqtarë dhe prokurorët, a lidhet me afatin për negociatat, me ndonë? Po, duket se po, sepse po i shohim çdo ditë që ka një lloj nxitimi për të... Duket që është gara për të shkuar, për të sosur tek finishi 28 qershorit me disa, për të përdorë termin e Merkelit, me ato para kushtet e zbatuara, e vënë në jetë. Ka detyrat të tjera Shqipëria përveç këtyre vetingut, përfundimin e ecurin konkrete të reformës në drejtësi, detyrat tjera që duhet përmbush për para vendimit të fund qershorit? Po, tani... Para kushtet e Merkelit janë të u dekoduan të kë Sajmir Tahiri dhe të kë nëzitimi që sa po e përmendëm për t'i kaluar në sitë njerëzit e drejtsis. A ka në i gjë tjetër, a i shëmbetet shqetsim edhe sot për mua, cituar dhe nga kancelerit e huaja, është korupcioni dhe janë lidhjet politik krim. Por, nëse i mbedhimi asaj që thamë në fillim që përgjigja për qëri negociatave do tjetë po por, tu të pori do të gjejmë të dekoduar atës e qëfar është. Detyrat që përnë presim. Pa tjetër, dhe mënë qëfar mungon, pori do tjetë atë gjëra që i mungojnë në Shqipërisë ose qeverisë shqiptare për të vazhduar më tej, për të vazhduar në etapat të më vonshme. Faleminderit, Lila, për opinionit që ndave në studion e lajmeve të Euronews.